Raporti I fundit I Departamentit Amerikan të Shtetit mbi klimën e biznesit në Shqipëri gjalli reagime nga opozita shqiptare. Kreu I demokratëve, Sali Berisha, u shpreh sot se vendi është ndruar në parajsën e larjes së parave nga klane dhe kartele kriminale të rrezikshme. Problemi është se opozita I lexon raporte ndërkombëtare sipas interesit të saj. Ato që flasin për dobësitë e qeverisë nxirren në ballin, kurse ato që flasin për vetë liderin e opozitës, Sali Berishën, dhe statusin e tij non grata në SBA, kalohen në heshtje, si të mos ekzistonin. Ky standard I dyfisht është një sjellje e njohur politike, sepse Departamenti Amerikan I Shtetit shihet si autoritet I padiskutueshëm kur akuzon kundërshtarin, por relativizohet kur vë gishtin mbi vetë opozitën. Duket sikur opozita e trajton Dashin si ilaç robash që heq vetëm njollat e atij që është përballë, por jo edhe njollat e saj. Ky qëndrim jo vetëm e bën opozitën të duket kontradiktore, por edhe e minon besueshmërinë e saj para publikut. Nuk mund të kërkosh që raportet ndërkombëtare të kenë rëndësi kur flasin për qeverinë dhe letër pa vlerë kur flasin për ty. Nëse opozita kërkon të fitojë seriozitet dhe mbështetje të gjerë, duhet të përballet edhe me pasqyrën e vet, sepse publiku e kupton mirë hipokrizinë dhe e sheh se larja e njollave nuk bëhet me zgjedhje selektive të deklaratave, por me përgjegjësi të plotë dhe konsistente.